Në edicionin e 48 kampionati evropian i karates për senior që mbahet në kryeqytetin hungares Budapest nga katër garuesit e reprezentacionit të Maqedonisë në repasazh për vendet e treta, vetëm Berat Jakupi në kategorinë minus 84 kg i ka fituar eliminatorët dhe ditën e shtunë do të lufton për vendin e tretë, më saktësisht për medaljen e bronzit. Berat Jakupi garat filloi shkëlqyeshëm duke mundur karateistin turk Uzda me rezultatin bindës 5-1. Në gjironë e dit mundi karateistin nga Latvia, Ozervos, 2-1 me pik, në luftën e tret kundër karateistit nga Grecia, i cili është edhe kampion bote, Tsanos, rezultatin e kohën e rregullt ka përfunduar 0-0, për gjitarët e përsi i kanë dhënë Grekut, i cili vazhdon garat në luft për kampionin e Evropës. Pas kësaj lufte, Berat Jakupi u desh që të përballet me karateistin nga Mali Zi, Lucic, të cilin e ka demuluar në tërsi 6-1 në pik dhe ka siguruar që të shtunën të lufton për medaljen e bronzit me karateistin e Azerbejxhanit Gurbnali. Shpresojmë në fitore të sigurt të Berat Jakupit, tha zëvend seleksionuesi Arlin Tuseni. Nëse eventualisht Berat Jakupi do të fiton të medaljen e bronzit, do të ishte sportisti më i sukseshëm deri me këtë pjesë të vitit në Maqedoni, kur dihet se pikërisht ky karateist nga Gostivari në fillim të këtij viti u shpall edhe kampion Europe në kategorinë U21 dhe është kampion i Ballkanit.